Mirëmëngjesi Ordi dhe Pranvera, mirëmëngjesi edhe për gjithë miqtan. Po besoj edhe këtë javë kanë filluar mbar, ashtu si zakonisht siç e fillojnë me ne. Edhe ashtu siç e përmendët ju, unë gjendem në qytetin e Gjakovës. Kove të fundit, sidomos gjatë ditës së djeshme, në rrjetet sociale, në portale të ndryshme, ka qarkulluar një lajm ku një lokal këtu në qytetin e Gjakovës ka bërë ndasi ndaj komuniteteve dhe nuk ka leju disa prej tyre të futen në këtë lokal në Gjakovë. Ka pas reagimet shumë ta si nga qytetarët, ka pas komentet shumë ta sigurisht, por edhe nga personat të ndryshëm, fytyra publike cilë kanë reagu dhe të të ndaj këti lajme. Dhe ne kemi ardhë pikrisht në qytetin e Gjakovës, lokali për momentin nuk është i hapur. Dhe kemi arë me pyqë qytetarët e Gjakovës se a duhet me bo këto dalime, apo pse ka ndohë këto dalime dhe gjithë shka tjetër, kena me po edhe kena me po këtë komentet cilat kanë me na je po besoj qytetarët e Gjakovës, ani pse qarshi janë këtë mëngjes është mjaft e qetë, qytetarë nuk ka, po thuaj se fare, përveç punojnësve cilët janë duke regullu këtë diçka tek qarshia, mirë po ne sigurisht do të vazhdojmë, qëndrojmë këto, edhe nësë rastisin në ndonjë qytetar, kemi me bisedu me ta, edhe të shohim se çka po na thonë. Mirë mëngjesi, jemi live nga ATV-ja, kemi pa një lajmë, nuk e di nëse keni pa dhe jo që një lokal këtu në qytetin e Gjakovës ka bënë ndasi ndaj komuniteteve. Se e vlerëson ju? Ja, nuk e skogna në gjora për këtë probleme. Po sot që ndaj i bojnë dasit, s'ma marrë mande, asë lokale. A duhet me u bo këtu dalime? Ja, s'ko, dalime s'ko. Po në lokalin i ujkini pas në eksë? Ja, s'kur asë herë. Falim dirës. Vyqë, pa problem. Mirë. Eshte do thot një prej persona e cilt sigurisht, ose është prënar, ose punajnës në një prej lokaleve këtu në qarshin e gjatë Gjakovës. Vesjera është atmosfera që në ka e mrekullushme, përshkak se sigurisht jemi duke shku drejt festave të fund vitit, është festave 28 nëntorit, edhe si shduket vetë se kam fillu me regullu qarshin. Edhe atmosfera shumë e mirë, veç edhe Gjakovart nëse ishin zgju ma heret, i shkon perfekt. Ka, në fakt, kishin shumë mirë nëse kemi edhe personat të tjerë pronara apo menager të lokaleve onasht, edhe ata me jep një mendim saj për këtë saj qështje. Sepse në fakt, ndër të tjera është thënë se nuk është i vetëmi ai lokal, po ka dhe disa të tjera. Që që do ishte një mundësi e mirë për ta qartësuar këtë temë. Sigurisht Pranvera, të që po vazhdojmë tutje, nëse është nevoja, ndoshta do kisha aprovu edhe mu fut dikun brenda, në lokale, edhe të shohim se që ka për në thonë, qoftë prënartë, qoftë punënësit e këtyre lokaleve këtu për rreth. Mirë më nxjesi, miken Pranverë. Hajde po vazhdoj edhe pak. Pishot disa levizje të vogla ndej, të provoj. Dhe ko shoha, kemi parë edhe... Kylajm ka qarkullu, mjaftë shumë. Po shoha, në fakt edhe djegjat në mbrëmjes ka reagu edhe menageri i lokalit për cilin erdhe dhe kjo temë në fakt. Jemi live nga ATV-ja. Në regull, një kafeteri këto që në kanë të sërë mbushën, nuk e di nëse kisha mujtë me hyjë apo jo. Që a thëni Pranvera, apo hyjë ma jo? Ta provojmë shoha, hyjë. Veç pytë para kohë, kuptohet. Nuk e di nëse janë të gatë shumë me na folë. Hajde. Ta provojmë. Së di asë që shele dera, për pak. Hajde. Me të rheqë ku ka konë. Hajde Atlantik. Okej, mirë që nga paska njerës. Hajde. Atmosferën e paska në perfekt. Dhe të provaj me i full dikujt. Mirë më nxjesë se jemi live. A e një lopë, si po kalene? Për shëndetja, si je, a e mirë, që shvjetë? Mirë, shumë. Më nxjesë i mirë? Mirë. Shto, ditën e djeshme, po pëse e keni po që ka qarkullu mjaftë shumë në përjetë sociale, një lajmë, që kam bëtë disa ndasi, për disa komunitete këtu në Gjakovë. Soj, keni ndëgjuve për këtë rast? Më thonë drejten, hera parë që tashë për ndëjë, se nuk është shumë që i njekë i këto rjetë sociale, për ndushën për nëri lokalit,
edhe mira me muzikë, me kështu të shetë nuk ka që i kompaktu, për ta nuk e di në që se mund të me informu. Po, talin e juja, po mëraj në, do thëtë në kafe në juj, keni pas ndaj probleme tila? Ja, kur, unë e për veti nuk i diskriminoj, qëfar do lej racës, qëfar do lej komësijet jetë, mi afton që marë të umë, më konë njëri që nuk bo probleme, se me dhone, hanë se pinë edhe shkonë shpit vetë. Gjakova, dhe më fanë është tolerante për ti? Gjakova është gjithmonë ka qenë tolerante, bile për që ditë na që pas ka ndodhë kërë asë. Ashtu do të është përfolë gjatë ditët zgjeshme, mjatë shumë edhe pra ato është si erdhëm që në besoj që Gjakova kur nuk ka pas që ndasina, po nuk du më thonë që një individ që fëse ka bo një gjotë, du më thonë është kej Gjakova ashtu. Kështu që... Atë masi jena që të do të me shfrizu diçka për me gjesë qa për në shkurt, që do sama shkurt, po te kthejmë pak në pozitivitet. Hapi syte, zeza moja, moj hapi syte, zeza moj, hapi syte se me njës. Oj, kum hop më ati. E, falim dere shumë, knaci, po vazhdojmë edhe pak të me bisedu me shëtor, kalovë shëtë mirë, falim dere shumë. Mirë më njëse, mamër më së mikni. Hajde, apo fërnjë të... Ajde, mirë më njëse, po ullë nga pjëpë nga e pak në ashta, po së prish punë. I qaj dhe e ullë gjo. Kënikve t'ju ja u lash kafe në gjyst, po s'ka lidhe. Si jeni me disponim sot? Mirë. So, na kena arnë Gjakovë gjatë ditës djeshme, nuk e di nëse jeni informuar, se nuk e di nëse keni pane për portare, ka qarkullu mjaftë shumë, dhe thëtë për një kafeteri e cila këtu në komunën e Gjakovës ka bërë disa ndalime për komunitetet. Keni ndëgju për këtë rast? Nuk kam ndëgju, nuk kam qenë këtu prezent, që 2-3 ditë kam qenë ndërsh, po si do që tjetë, nuk koka gjoa mjera e punë. A du të mu bo këtu ndasime dhe a keni vrejt ju ndojherë kur keni qenë këtu? Kurse si une, jam edhe personel mjekësor, jam mjek stomatolog, edhe gjithë pacientat i trajtojmë njësoj, gjithë njerës për ne janë të shajtë edhe duhet me gjithë silëm i njësoj, si do mësë komunitetit roje i kemi bërgjë dhe obligim pasi që janë shumë njerës sjellshëm, janë njerës mirë, jenë njerës dashtun, mu për në vika ketë që pas ka ndodhë kjo asip, po ndoshta edhe portalet i kanë fry, besoj që nështë edhe nuk është realitet. Dhe thëtë këto dalime nuk do të me u? Nuk duhet asësi. Ndere shumë juve, po ju zëtri keni ndëgju për këtë rast? Nuk kam ndëgju edhe nuk kam shkashtoj për vetë shokët, të imë të cishtë të drejtë. Ta më thonë, dezinformatë e portaleve. Unë kjo falim dërej shumë, ju bovshin mirë kafet, falim dërej që ishtë gatë shumë, po që një ditë mbarë, falim dërej shumë, shumë falim dërej. Oke, pram virë, edhe ardë, e pomë. Ja blejti shoha me një brenda. A, po ashtu, e mune konak aty. Ja blejti me një brenda, plus asaj që... Ishte edhe valoni këto, edhe na priti me muzika ashtu. E shfrytëzum pak. Se do të me fillu ditën. Mirë, na disponoj pak energjinë pozitive kështu. Ashtu. Patjetër. A dole shotash? Shaha në ndërkohë derisa s'ka njerëz ne po lexojmë edhe reagimin e ministrit që i administrimit dhe pushtetit lokal Elbert Krasniqi që ka bërë thirrje të bojkotojnë lokalet ku nuk shërbehet komuniteteve. Në postimin e tij ai ka thënë ja ku e kemi është turp që ende në lokalet e gastronomisë në qytete të ndryshme të Kosovës në forma të ndryshme refuzojnë të shërbejnë pjesëtarët e komuniteteve dhe të bëjnë diferencime. Për një rast të tillë edhe dje më informuan aktivist nga Gjakova. Gjakova. Mirë mëngjesi zotri. Jemi live nga ATV-ja. Gjatë ditës së djeshme, nuk e di nëse jeni të informuar, po ka qarkullu një lajmë ku këtu në një prej lokaleve të Gjakovës jenë ba disa si ndaj komuniteteve. Si e vlerëson ju këta, do të më bo këtu ndasi? Jo, nuk do të më bo dhe nuk kom ndëgju që ka pas kësi ndasi në këtu lokalitete, pëse e mund në prej këti rajone. Zbësështë. Po i raft ka ljune, keni pas ndojerë, probleme tila keni ndëgju ndojerë? Kur s'ka pas, jo. Falim derit shumë. Edhe ju, falim derit. Mirë, falim derit. Në fakt, ajo që ka pëmbon për shtypje është se qytetarët e Gjakovës nuk pas kanë qenë të informum saj për këtë kësaj. Ani pse mbrëmjën e djeshme kemi pas gjithë dokun në nuk përjetën sociale. Nuk kanë qenë të informum, valëm, falim derit. Mirë Shaha, isha duke lexuar edhe deklaratën e ministrit. Nuk e di pse qytetarët e Gjakovës. Se di janë dëgjon, Shaha.
Sigurisht. Okej, okay, mirë. Po, Ardi? Për ta sharuar edhe njëri, ishim duke lexuar deklaratën e ministrit i cili bëri postimin e pamë edhe në ekran, edhe tash mund të vazhdojmë edhe pak minuta kemi në vazhdim, nëse ka ndonjë qytetar tjetër për ta marrë në pyetje dhe për parë nëse ka dëgjuar për kësaj radhë. Dhe ka që pas... Mirë më gjesi, sotri. Hajde. Jemi live nga ATV-ja. Nuk e di nëse dje, keni ndëzhu të thëtë një lajmë, i cili ka qarkullu gjatë gjithë ditës, për një prej kafeterive këto të Gjakovës, ku kam bëhat disa ndasin dhe i komuniteteve. Si rrësën një për? Pra, une nuk jem e mjesë mas pare nga studia këtë vës, por nuk di unë nëse shkakon detajet. Nuk e di unë nëse. Ja, pa, du të më bëhë këtu ndasin dhe i komuniteteve? Jo, marë një du të më konë krejtë, blazë krejtë. Kaj, du të më konë, bashkër, kaj, du të më konë. Falim derit. Ska, gjo. Falim derit shumë. Nuk duhet të bëjmë dasit të tila. Ardi, kërkoj falin nësë të ndërhyva, po përshkak se... Jo, jo, pa më rakë. Ska problem, shoha, sepse neve na duhet mendime për të qytetarëve Gjakovës. Po isha duke thënë se pas reagimit të ministrit, ka qenë edhe Vlora Qitaku, ajo që ka është përnda pra këtë deklaratë të ministrit, e cila pa ashtu ka shkruar se e mbështet pra ministrin saj përket kësaj qështje. Sigurisht, po besoj me këtë pajtohen jo vetëm qoftë Vlora apo edhe persona tjerë, ftyrat e tjera publike, po gjithë qytetarët, këta e vrejtëm edhe prej komenteve cilat na i dhanë ata në këtë lidhje direkta, një pse nuk ishin të shumë, po ata që ishin gjithë ishin kundër këti akte. Të përshëndesim sha, edhe shihemi këtu në televizion. Faleminderit shoha. Unë nga Gjakova ju përshëndes, kalofshit mirë. Edhe ne, shumë faleminderit. Mirë, o mundum përmes shohas me...